Përshëndetje, si jeni t'ju bëj një pyetje? Keni mundësi fitoni 200.000 lekë. E ndiqni deleguarin 10 partnerë që deleguarin ndjek? Jo. Ta shikoni një herë? Jo, e di që s'e ndjek se ju kam parë në TikTok, por nuk e kam bërë follow. Mm, po përderisa u ndalët, pse jo t'i hedhim një sy një herë? Jo, por nuk e ndjek. Ja, s'e ndjek. Po, po, jo. Jepi një follow tani që herës tjetër kur të rastis ta fitosh. Pse jo një shumë monetar i deleguari? Po, po, jo. Por sot prapë se prapë ne nuk do ju lëmë duar bosh, sepse partneri ynë Claire Jewelry ka menduar dhe për ju, Po, duke i dhuruar faleminderit, një shumë, shumë bylyzyk. faleminderit. Bylyzyk? Po Faleminderit, patjetër. çuna jeni shumë të mirë. Faleminderit ju, Po mund t'ja kalofshi bëni mirë. dhuratë dikujt tjetër, se unë kam. Jo, në gjithsesi si si të keni ju, ne nuk e kemi Mund t'ja problem. dhurosh një vajzë tjetër do t'i bësh shumë Okej, shumë. faleminderit shumë, pafshim. Hajde. E ndjek, e ndjek deleguarin dhe partnerin që deleguarin ndjek? Po, e ndjek. Ta shikojmë një herë? Në Se kam, e kam telefonin karikim. E po më duhet ta konfirmoj. Po se kam këtu, për zotë. Okej, prapë se prapë unë ty pa gjë nuk do të lër. Do t'i jap një bylyzyk, pse jo? Që ti mund t'ia dhurosh mamit, motrës, kujt të duash ti, nga Claire Jewel. Shumë faleminderit. Okej, Faleminderit shumë. Për Kalofsh zotin. mirë.